Përshëndetje, le t'i hedhim një sy temës teorisë qelizore. Qelizën ne do e marrim si qeliza eukariote dhe prokariote. Fillimisht fillojmë me një video e cila na tregon ndërtimin e qeniet e gjallë, e cila në miniaturë është ndërtuar nga qelizat. Qelizat ne kemi marrë si qeliza bimore dhe qeliza shtazore. Po ashtu të dyja këto futen në një kategori më të madhe që janë qelizat eukariote. Qelizat eukariote kryesisht ne I kemi ndarë në bimore dhe shtazore, ndërsa prokariotët kemi klasifikuar kryesisht bakterialet. Eukariotët janë me membranë të mirëfilltë, ja qeliza që është majtas jush, është qeliza eukariote, e cila ka citoplazëm, membranë bërthamore, ka dhe bërtham të mirëfilltë. Ndryshe nga qeliza prokariote, të cilën ne shohim me një ADN, por se nuk ka membranë bërthamore dhe nuk ka bërtham të mirëfilltë. Pra eukariotët janë bimët dhe kafshët, veç futur miu dhe një bim, kurse prokariot cell, pra qeliza prokariote, është një qelizë pa bërtham të mirëfilltë. Si përfaqësues në këtë video është marrë qeliza bakteriale, e cila nuk ka organele përveç ribozomit dhe ka vetëm ADN si zinxhir. Dhe nuk ka bërtham të organizuar me membranë bërthamore sikurse ka në eukariotët. Le t'i hedhim një sy nga afër organeleve qelizore. Ne kemi marrë organele qelizore të cilat ndodhen në citoplazëm, kanë funksion dhe ndërtim të caktuar për të cilat do të flasim gjatë kësaj videoje. Fillimisht, nëse hedhim një sy në brendësi me mikroskop elektronik, ne do të tallojmë shumë organele. Brenda bërthamës kemi zinxhirin e ADN-s. ADN-ja është vendi ku ruhet informacioni gjenetik. E kemi marrë dhe ndërtimin kur folëm gjatë temës së kaluar në molekulat biologjike. ADN-ja ka si monomer nukleotidet. Vetë bërthama ka një membranë me pore që quhet membrana bërthamore. Ajo lejon hyrjen dhe daljen e lëndëve nga qeliza. ADN-ja kur paketohet merr formën e kromozomeve. Paketohet me proteina histone dhe jo histone, duke marrë një komplet kromozomik që tek njeriu është e barabartë 2N-ja baraz 46 kromozome. Më pas, ne dim që ADN-ja luan rol në ndarjen qelizore dhe në sintezën e proteinave, ku materiali që kopjohet në bërtham del dhe transkriptohet, translatohet në ribozome. Ribozomet janë të lidhura me një tjetër organel, që është rrjeti endoplazmatik kokrizor dhe I lëmuar. Kështu rrjeti endoplazmatik luan rol në sintezën e proteinave. Ja ku janë ribozome si kokriza dhe rrjeti endoplazmatik që quhet kokrizor. Këto luajnë rol në sintezën e proteinave. Më pas, pasi të paketohen, pra ja dhe rrjeti endoplazmatik, lëndët që paketohen të rrjeti drejtohen drejt aparatit të Golgjit. Ja një proteine sapo sintetizuar nga rrjeti endoplazmatik. Proteinat marrin forma primare, sekondare, terciare, kuaternare. Ndonjëherë mund të lidhen me glukoza dhe formojnë glikoproteina. Lëndët që paketohen në fshikëza në rrjetin endoplazmatik I drejtohen aparatit të Golgjit. Aparati Golgjit I modifikon, I paketon dhe I transporton në drejtime të ndryshme të qelizës. Ja ku është aparati Golgjit. Proteinat tani modifikohen, kalojnë në strukturën kuaternare, ja ku palos proteina, dhe më pas luan rol të caktuar në qelizë. Kur ne kemi marrë funksionet e proteinave, disa shërbejnë si hormone, disa mund të luajnë rol në ndërtimin e membranës qelizore, disa si transportues të membranës e me radhë. Ja ku janë dhe vakuolat, organele qelizore që janë më tipike në qelizat bimore. Vakuola është në qendër dhe luan rol në grumbullimin e lëngjeve, po ashtu ushtron një lloj presioni kundrejt murit qelizor, duke I dhënë formën dhe qëndrueshmërinë qelizës. Lizozomet janë organele të mbushura me enzima trecë, së bashku me proksizomet, janë një enzim, një fshikës, pasi ka marrë lëndën në brendësi, tretet fal enzimave. Ja ku tret ajo fshikëza që mori brenda. Mitokondria është ndërtuar nga dy membrana, e brendshme dhe e jashtme. Membrana e jashtme e kufizon, kurse membrana e brendshme në brendësi pëson disa rudhosje. Këto rudhosje quhen kreshta, hapësira mes tyre quhet matrix. Në brendësi ndodh cellular respiration që e keni në video, është ndryshe frymarrja qelizore. Frymarrja qelizore çon në prodhimin e ATP-s. Pra, në reaksionet që ndodhin në mitokondri, do të çojnë në prodhimin e ATP-s. Citoskeleti ndryshe është skeleti qelizor, I përbërë prej tubulinash dhe mikrofilamentesh, ai mundëson shpeshherë lëvizjen e organeleve,
po ashtu jep dhe formën qelizës. Pra janë kryesisht filamente proteinik. Nëse ndalemi te qeliza bimore, kemi një organel të veçantë që nuk është shtazore, që është kloroplasti. Pra në një prerje tërthore të gjethes, në epidermën parenkimore, pra në parenkimën gardhore, ne mund të shohim qeliza me klorofil dhe kloroplast. Edhe kloroplasti si mitokondria ka membranë të jashtme dhe membranë të brendshme. Membrana e brendshme ka disa shtresa metilakoide që janë trastëza të vendosura në grana. Brenda tilakoidit ndodhet klorofili ku ndodh fotosinteza, për të cilën do flasim kur të shkojmë më tutje në temën e metabolizmit, ku do të flasim për mitokondrit që kryefrymare qelizore dhe për kloroplastin që ndodh fotosinteza. Këto ishin disa organele kryesore, të cilat ne do të ndalemi pak më tutje me ngadalë për t'i marrë njëra pas tjetrës. Ja dhe hojzat në mushkri. Këto janë qeliza me qerpik, pra këtu po sjell video disa shembuj qelizash. Qelizat shpesh paraqiten me flagel dhe me qerpik, dhe ka raste që nuk kanë as flagel as qerpik. Këto janë qelizat të mukozës. Në këtë rast po flasim për bakteret. Me qenë se mushkrit janë në kontakt me prokariotët, bakteria është marrë si një qelizë tipike prokariote. Ai ka flagel, po ashtu ka kapsulën nga jashtë, që do ndalemi më pas. Ja dhe qeliza maskullore, e cila paraqitet me flagel. Pra këto flagelet janë strukturë e përbashkët. Rezultatet e të nxënit që do shohim gjatë kësaj teme do të jenë të shpjegojnë strukturën dhe funksionet e çdo organeli qelizor, të skicojnë qelizat bimore dhe shtazore, të krahasojnë me qelizat dhe organele qelizore, të zgjidhin ushtrime rreth kimisë së qelizës. Rezultatet janë të përbashkëta ose janë marrë më saktë nga programi matur shtetëror. Sa i përket qelizës shtazore, qeliza shtazore është ndërtuar në këtë lloj mënyre, sikurse jemi duke ndjekur tani në video. Nga jashtë kufizohet me membranën qelizore. Membrana qelizore ka si funksion të transportojë lëndën në mënyrë selektive. Domethënë, jo të gjitha lëndët do të kalojnë në qelizë në të njëjtën mënyrë transporti. Disa kalojnë me proteina, disa nëpërmjet fosfolipideve, disa me transport aktiv, disa me transport pasiv. Sikurse do të ndalemi më tej në temën e radhës për transportin qelizor. Sa i përket membranës dhe qelizës eukarioteve shtazore, ajo nuk ka mur qelizor nga jashtë, pra kufizohet vetëm me membranën dhe i mungon muri qelizor, sikurse hasi murin qelizor të prokariotët apo dhe të qelizat bimore. Në brendësi, pas membranës, kemi citoplazmën, vendi ku zhyten gjitha organelet qelizore. Më pas, nëse shohim në qendër, organeli më i madh është bërthama. Bërthama përbehet nga 3 struktura bazë: membrana bërthamore, që lejon hyrjen e daljen e lëndëve nga bërthama në qelizë, kromatina, e cila ndahet në eukromatin dhe heterokromatin, ku eukromatina është materiali i lexueshëm për sintezën e proteinave, ndërsa heterokromatina materiali pa lexueshëm. Ndërsa në brendësi me ngjyrë më të verdhë, për pamjen që kemi marrë, është bërthamza. Bërthamza luan rol në sintezën e njësive ribozomike dhe RNA-ve ribozomike. Pasi të sintetizohen RNA-t ribozomike dhe njësitë e ribozomeve, ato do luajnë rol në sintezën e proteinave. Ribozomet do të kalojnë nga mjedisi i bërthamzave, do kalojnë membranën bërthamore dhe do shkojnë të instalohen në rrjetin endoplazmatik, duke i dhënë atij një formë të kokrizuar. Rrjeti endoplazmatik ka disa funksione, po ndër kryesore tërë sintezë e proteinave, prodhimi i membranave qelizore, sekretimi i ioneve kalcium. Organel tjetër kryesor për një qelizë eukariote shtazore është mitokondria, i cili ndërtohet nga 2 membrana e jashtme e brendshme dhe e brendshme son disa rrudhose që quhen kreshta. Hapësirat mes krishtave quhen matriks. Funksioni kryesor i mitokondrisë është të prodhojë ATP në sajt e reaksioneve të frymares qelizore. Nëse do shohim vakuolat në qeliza shtazore, janë shumë të vogla, për të mos thënë që mungojnë tërësisht. Ribozomet luajnë rol në sintezën e proteinave, po kemi edhe disa fshikza si lizozomet dhe peroksizomet, të cilat janë fshikza me enzima tretëse. Lëndët që ka qeliza, si lëndë ushqimore, treten në lizozome. Lëndët toksike shpërbehen në peroksizome. Në disa raste, qelizat mund të kenë dhe citoskelet të përbërë nga mikrofilamentesh proteinik, të cilat japin një formë, ndryshe citoskeleti është skeleti qelizor. Tjetër organel shumë i rëndësishëm është dhe aparati Golgjit. Lëndët që janë paketuar në rrjetin endoplazmatik i drejtohen aparatit të Golgjit për modifikim dhe paketim
dhe më pas transportohen në drejtime të ndryshme të qelizës. Le t'i hedhim një sy tani qelizës bimore. Ajo që vemëren ndryshe nga qeliza shtazore janë të paktën 3 struktura bazike. Nëse vemëren nga jashtë, membrana e qelizave shtazore nuk ishte kufizuar me mur qelizor, ndërsa në qelizat bimore vemëre një strukturë që është muri qelizor. Këtu e keni në anglisht është cell wall, pra muri qelizor. Muri qelizor ka një ndërtim prej celuloze, i mundson qelizave bimore qëndrueshmëri, formë dhe mbrojtje. Ndërsa organel tjetër që është tipik për qelizat bimore është kloroplasti. Ai haset në qelizat bimore, është ndërtuar nga membrana e jashtme dhe e brendshme, ku membrana në brendësi ka dy mjedise, tilakoidet që janë trastëza të mbushura me pigmente klorofile, të cilat kur vendosen njëra mbi tjetrën formojnë grana. Tilakoidet së bashku me granat vendosen në një mjedis që quhet stroma. Këto dy mjedise janë të rëndësishme, pasi në tilakoide do të ndodhin reaksionet e varura nga drita, ndërsa në strom do të ndodhin reaksionet e errësirës. Të dyja këto reaksione, ato të varura nga drita dhe ato të errësirës, i duhen kloroplastit dhe më saktë bimës për të prodhuar lëndën organike gjatë fotosintezës. Organel tjetër i rëndësishëm është vakuola. Këtu në qelizat bimore paraqitet shumë e madhe, pasi vetë bimët thithin ujë nëpërmjet rrenjve dhe uji depozitohet kryesisht në vakuola. Për të përballuar presionin osmotik kemi dy struktura, vakuolën nga brenda dhe murin qelizor nga jashtë. Gjithë organelet e tjera janë të njëjta si te qeliza shtazore. Dallimi ndërmjet qelizave bimore dhe shtazore e kemi në saj të këtyre strukturave. Qelizat bimore kanë kloroplaste dhe mur qelizor. Qelizat shtazore nuk kanë as mur qelizor, as kloroplaste. Vakuola është shumë e madhe te qelizat bimore. Te qelizat shtazore është shumë e vogël ose mungon. Amidoni si lëndë rezervë është te qelizat bimore, ndërsa te qelizat shtazore si lëndë rezervë është glikogjeni. Qelizat bimore kryesisht ju mungojnë centriolet, të cilat janë të pranishme tek qelizat shtazore. Organelet e përbashkëta ndërmjet tyre janë të gjithë organelet e tjera përveç murit qelizor, kloroplastit dhe vakuolave. Për shembull, membrana qelizore është e pranishme në të dyja qelizat, citoplazma, ribozomet, rinitinoplazmatik, aparati Golgjit, mitokondrit, lizozomet dhe peroksizomet. Të gjitha këto organele janë të përbashkëta mes qelizave bimore dhe shtazore. Të veçantat ishin se qeliza bimore krahas këtyre ka kloroplast, mur qelizor dhe vakuol. Le të flasim tani për qelizën prokariote, të cilën e pa në fillim të videos, i mungonin organelet. Qeliza prokariote është ndërtuar nga jashtë nga kapsula. Kapsula i mundson asaj qëndrueshmëri dhe rezistencë në kushte ekstreme të mjedisit të jashtëm. Ndryshe nga qelizat eukariote, prokariotët kanë kapsulë. Më pas vjen muri qelizor, që ju e keni paraqitur me ngjyrë të verdhë në shtresat që kufizojnë qelizën prokariote. Muri qelizor është disi më i ndërlikuar, po më pas vjen membrana qelizore, e cila edhe këtu ka funksion gjysmë përcjellës, pra transporton lëndë në mënyrë selektive. Në citoplazëm, ajo që vjet re si dallim i madh me eukariotët, prokariotëve ju mungojnë organele qelizore përveç ribozomeve dhe bërthama është e veçantë, pasi tek eukariotët kishin bërtham të veçantë me membranë bërthamore, ndërsa këtu kemi vetëm ADN në formë zinxhiri të vendosur në nukleoid. Një e veçantë tjetër e prokariotëve është se përveç se nuk kanë organele përveç ribozomeve, përveç se nuk kanë bërtham të mirëfill, por ka një të veçantë. Ka një ADN jashtunazore që është plasmidi. Plasmidi ka një rol shumë të rëndësishëm gjatë konjugimit të baktereve, po ashtu përdoret gjërësisht në ADN rekombinante, ku fal bioteknologjisë pritet në sajt e enzimave të restriksionit, ne mund të presim nga gjenoma e njeriu një gjen përgjegjës që lavim për insulinën, e injektojmë te pjesa e plasmidit, e sa herë që bakteret konjugohen dhe dyfishohen, marrim bashkë me gjenomën e bakterit, marrim dhe gjenet përkatëse të insulinës. Më pas në laborator ne mund të prodhojmë insulinë, të cilën e selektojmë, e marrim dhe e shesim si medikament për njerëzit që kanë çrregullime të sheqerit në gjak apo vuajnë nga diabeti. Pra, kjo teknologji e ADN-s rekombinante është shumë e nevojshme për njerëz, pasi përdoret nga mjekësia për të prodhuar medikamente fal plasmidit, që është një strukturë e veçantë tek bakteret. Këto ishin disa të veçanta për prokariotët, në disa raste mund të kenë edhe flagjel. Bakteret i hasin në mjedise nga më të ndryshmet fal kapsulës që kanë
në shtresën e jashtme. Kapsula i bën që të durojnë temperatura shumë të larta. Falë kapsulën e mund t'ja shohim funksionin kur qumshti fjalavien mund të thartohet në frigorifer. Pasi e kemi zirë dhe vendosim, nëse e lëm disa ditë, vjen një moment që thartohet. Ato janë bakteret e qumshit ose laktobakteret. Bakteret kanë aftësi që në kushte të përshtatshme të arrijnë të fermentojnë sheqerin e qumshit, laktozën, duke bërë të mundur të krijojnë aciditetin e kosit apo të qumshit. Pra bakteret kanë këtë kapsulën. Organi vetëm që kanë është ribozomi, ADN-ja është në formë zinxhiri dhe mungon bërthama. Këto janë tre tipiket që do mbani mend, tipare tipike që do mbani mend për prokariotët. Pasi I morëm në veçanti qelizat prokariote dhe eukariote, po ashtu bimore dhe shtazore, le të themi tani ndërtimin dhe funksionin e këtyre strukturave apo organeleve qelizore. Këtë punë ja keni bërë dhe gjatë portofolit, kur unë kam dhënë detyrë portofoli për të plotësuar tabela të tilla, por se tani meqense se jemi duke përsëritur për program në maturë shtetërore, do I marrim edhe një ndërtim funksion. Morëm në veçanti eukariotët, prokariotët, bimore, shtazore, tani marrim në ndërtim funksion. Më pas do plotësoni edhe linkun e pyetjeve dhe do diskutojmë gjatë testimit pa qartësitë apo ndonjë gabim që mund të bëni gjatë plotësimit të testit. Le të fillojmë me ndërtimin. Muri qelizor, si ndërtim, është ndërtuar nga fibra celuloze, ku ne kemi marrë celuloza është një polimer glukozash me lidhje 1,4 beta. Celuloza jep qëndrueshmëri murit qelizor dhe e bën që dhe qelizën të qëndrueshme jep formë, mbrojtje dhe qëndrueshmëri. Pra muri qelizor e kufizon qelizën bimore nga jashtë. Tek qelizat shtazore, ky mur qelizor mungonte totalisht. Membrana qelizore. Membrana qelizore ka si ndërtim këto lëndë yndyrnat, proteinat, sheqernat. Për sa I përket yndyrnave, kemi një dy shtresë fosfolipidesh, ku bishtat hidrofob vendosen nga brenda dhe kokat hidrofile nga jashtë. Në membranën e fosfolipideve vendoset proteina integrale dhe sipërfaqësore. Proteinat integrale dhe sipërfaqësore mundsojnë transportin qelizor, por ndonjëherë shërbejnë dhe si receptor kur marrin sinjale nga lëndë të ndryshme, si për shembull hormonet. Transporti I lëndëve kryhet ose nëpërmjet shtresës fosfolipideve ose nëpërmjet proteinave. Shpesh proteinat lidhen dhe me glukoza duke formuar glikoproteina apo me yndyrna duke formuar pra lidhen me glikoproteina ose me lipoproteina kur lidhen me lipide. Po ashtu një yndyrnë tjetër që ndodhet në pjesën e membranës qelizore është edhe steroli. Sterolet janë në sasi më të vogël. Pjesa kryesore është ndërtuar nga fosfolipidet. Për sa I përket funksionit të membranës qelizore, ne do të kemi temën e ardhshme që është transporti qelizor. Transportet qelizore kemi aktive dhe pasive që do flasim më gjërësisht në temën e ardhshme. Shkurtimisht mund të themi që membrana luan rol në përzgjedhjen e lëndëve dhe transportimin e tyre në mënyrë selektive. Për sa I përket rrjetin endoplazmatik, është ndërtuar nga interesi membranash, të cilat her pas here janë të pajisura dhe me kokriza ribozomesh dhe kështu hasim dy zona të rrjetit endoplazmatik, kokrizor dhe të lëmuar. Kokrizori ka ribozome, I lëmuari mungojnë ribozomet. Funksionet e rrjetit endoplazmatik është të prodhojë membrana për qelizën, të paketojë dhe të sintezojë proteinat. Pasi të sintezojë proteinat, ka dhe si funksion tjetër të sekretojë ion e kalcium. Këto janë disa nga funksionet e rrjetit endoplazmatik. Mitokondrit kishin si ndërtim dy membrana, të brendshme dhe të jashtme, ku në brendësi membrana e brendshme pëson disa rrodhose quhen kreshta dhe hapësira mes tyre quhet matrix. Funksioni I mitokondrisë është të zhvilluar reaksionet frymare qelizore për të prodhuar ATP. Pra sinteza e ATP-s ndodh në mitokondri. Fillon në citoplazëm me glikolizën dhe vijon në mitokondri me ciklin e Krebsit dhe transportin e elektroneve. Edhe këtë temë ne do ta shohim më tej si përsëritje, pasi kemi marrë dhe fotosintezën që ndodh në kloroplastë dhe frymarrjen qelizore që ndodh në mitokondri. Kloroplasti është ndërtuar edhe ky nga dy membrana, e jashtme dhe e brendshme. Në brendësi ndodhet stroma, ku ndodhen reaksionet që thamë më tutje gjatë videos. Në stromë ndodhen reaksionet e errësirës dhe në tilakoide reaksionet e dritës. Për sa I përket vakuolës, vakuola është një strukturë më tipike për qelizat bimore. Ajo është një trasës në të cilën grumbullohen lëngjet e qelizës. Ajo ushtron një lloj presioni kundrejt murit qelizor që ne quajmë turgori. Pra vakuola, që është tipike në qelizat bimore, shpesh grumbullon lëngje dhe lëndë rezervë. Në qelizat shtazore është më e vogël ose mungon. Presioni I turgorit përballohet nga muri qelizor.
Kështu, si muri qelizor dhe vapola, ushtrojnë presione në drejtime të ndryshme duke dhënë formë dhe qëndrueshmëri qelizës. Ribozomi bën të mundur që të prodhohen dhe të sintetizohen proteinat. Ribozomet e kanë fillesën në bërthamza, njësitë e tyre, e vogla dhe e madhja, dhe më pas fal procesit të transkriptimit që ndodh në bërthamë dhe translatimit që ndodh në ribozome, sintetizohen proteinat. Transkriptimin dhe translatimin e do kemi një temë në vijim. Lizozomi dhe peroksizomi janë fshikza me enzima tretëse që mundësojnë tretjen e lëndëve në qelizë. Lëndët ushqyese treten në lizozome, lëndët panevojshme ose toksike detoksikohen në enzimat e peroksizomeve. Këto janë disa organele bazë të qelizave që ne i morëm në sipas një tabele ndërtim funksion. Më pas do të plotësoni dhe linkun e ushtrimeve dhe duke zgjidhur linkun do të lëmë një datë për testin. Pasi të plotësojmë dhe testin, do diskutojmë për situata të ndryshme rreth ushtrimeve që bien nga qeliza apo teoria qelizore në programin e maturës shtetërore. Faleminderit dhe mirupafshim.